Numri viktimave si pasoje COVID-19 në rang global ka kaluar shifrat e 400.000 personave, por si pas ekspertve, numri mund të jetë edhe më i lartë, pasi disa prej vdekjeve që kanë ardhur për shkak të mungesës e studimeve nuk janë shënuar si të tilla. Ndërkohë llogariten mbi 6.9 milion raste të prekurish në gjithë botën, sipas burimeve të Universitetit John Hopkins. Shtetet e Bashkuara ka numrin më të madh të viktimave në botë, 109.802, ndërsa në Europë, më e goditura është Mbretëria e Bashkuar, me mbi 40.000 viktima. Teksa pjesa më e madhe e shteteve të Europës kanë filluar me masat lehtësuese, qendra më e nxehtë për hapjes së virusit është Amerika Veriore, Qendrore dhe Jugore. Në Brazil, vendi i tretë në botë sa i përket numrit të viktimave, qeveria mori vendimin e diskutueshëm për të ndaluar publikimin e të dhënave në lidhje me COVID-19, duke shkaktuar debate të mëdha në publik. Kritiket e konsiderojnë këtë si një përpjekje për të fshehur numrin e vërtet të viktimave.